Ne po operojmë, për shembull, sot ne shpërndajmë raportin e update-uar paraprak. Raportin paraprak të update-uar, i cili në fakt me terma të tjerë është një lloj raporti i ndërmjetëm. Raporti përfundimtar do bëjmë çdo gjë që të jetë gati nga data 10 qershor. Por ndërkohë, ne si Documenta i nisim që të gjitha në misionin e ODIHR-it dhe misionet tjera vëzhguese. Ku do shkojë raporti përfundimtar? Raporti përfundimtar do shkojë në të gjitha kancelaritë e vendeve anëtare të OSBE-së, vendeve anëtare të BE-së, vendeve anëtare të Këshillit të Europës. Raporti përfundimtar do shkojë në të gjitha institucionet ndërkombëtare, konventat, dokumentat e të cilave janë dhunuar në këto zgjedhje. Raporti përfundimtar do shkojë në të gjitha parlamentet, komisionet e jashtme dhe të drejtave të njeriut, të parlamenteve të vendeve anëtare të OSBE-së, të vendeve anëtare të Bashkimit Europian, të vendeve anëtare të Këshillit të Europës. Pra, këto janë destinacionet e raportit përfundimtar. Por për të mbajtur non-stop me të informuar, ne kemi operuar në raportin paraprak, tani kemi përgatitur duke mbledhur të dhënat, raportin paraprak të update-uar apo raporti në fakt i ndërmjetëm, para përfundimtarit, dhe raporti përfundimtar do përpiqemi ta përgatisim midis datës 10 dhe 15 qershor me çdo kusht.